emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mbrëma, kudo që në ndishtë të ndëruar shikueson të kam ftuar generalin Kadri Kastrati, sot nuk është natyrisht në detyra operative ushtarake, por ka një sfond të jashtëzakonshëm të karrierës në ushtri dhe në luftën kohasie, pa diskutim dhe në luftën e lavdishme të UÇK-s. Me të diskutojmë realitetin e breshtë sigurisë në Kosovë, në rajon Kosova do të bëjë zgjedhje me 12 tetor, ndërsa po vijon fushata ka shqetësime serioze se Serbia, siç ka operuar vazhdimisht, insiston që sidomos në veri të Kosovës të inskenoj situata eskalimi në emër të mbrojtjes së pakicës serbe. Kam ftuar zotin Kadri Kastrati. Kastrati, faleminderit për kohën. Ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën. Në observimin tuaj, sa është e menaxhueshme situata e sigurisë në veri të Kosovës, po i referohem me theks në veri, për sa kohë që vendi pritet mbajë zgjedhje lokale me 12 tetor? Po, unë them që situata është mjaft e breshtë, posaçërisht në 4 komunat veriore, edhe pse ne dëgjojmë deklaratat të institucioneve të Kosovës, të policisë Kosovës, se policia e ka në menaxhim dhe e ka në kontroll komplet situatën në pjesën veriore të Kosovës, që unë pajtohem me atë. Mirë po, pasi që jemi në prag të zgjedhjeve lokale, atje do të marrë pjesë edhe lista serbe, cila është e dirigjuar, është e kontrolluar dhe është e komanduar nga pushteti në Serbi, nga presidenti Vučić, dhe ata, sipas gjitha gjasave, edhe do të fitojnë zgjedhjet në 4 komunat. Unë kam dhënë disa herë rekomandimet të fuqishme, posaçërisht policisë të Kosovës, Ministrisë të Punëve të Brendshme, që të bëjnë një plan të mirëfillt, të bëjnë një parapregaditje për gjitha situatat e mëndshme që munden me ardhur, sepse unë pres që Serbia pas zgjedhjeve, pas fitores të këtyre 4 komunave të kandidatëve serb, unë pres që ata mundën me marrë veprimet jo të mira dhe situata të kthehet mbrapa që ka qenë edhe më herët. Për këtë arsye unë mendoj që policia e Kosovës bashkë me edhe institucionet e tjera, EULEX-in, KFOR-in, do duhet që të bëjnë përgatitje të mira, përgatitje të mirëfillta që një mënyrë apo tjetrën të mos vijë dhe të befasit në talme nëse pasi që të kryen zgjedhjet lokale atje. General, ju e ndani edhe përvojën personale të thënë publike, të pa thënë publike, që SHBA-t janë akter të rëndësishëm, tepër etik, edhe sot, për sa kohë që po flasim për sigurinë në gjithë kontinentit evropian, në të njëjtin kohë kur Rusia e këtij çfarë është me luftën e paprovokuar kundër Ukrainës 3 vite më parë. Po ka ambicie ende territoriale për të shkaktuar luftra dhe në gjithë kontinentin. Prezenca amerikane është jetike edhe në Ballkanin perëndimor, dikur gjitha këto vende në kontrollin sovjetik. Sa në shikimin tuaj po merret parasysh gjithë kjo situatë? Kosova ende nuk ka institucione të formuara mbi 7 muaj e tutje. Sa po merret parasysh klima e sigurisë dhe stabilitetit në rajon? Situata që po ndodh në gjithë kontinentin. Po duke pas parasysh që lufta në Ukrainë, siç e thekët edhe jo, ka filluar nga ana e Rusisë e pa provokuar për ta pushtuar Ukrainën dhe jo vetëm Ukrainën, sepse qëllimi i Rozën tash veç po dihet që të kthehet në një mënyrë apo tjetër ajo perandaria e Bashkimit Sovjetik apo Shtetet e Bashkuara të Bashkimit Sovjetik, që një numër i konsiderueshëm i këtyre shteteve janë tash anëtarë të NATO-s dhe e dim shumë mirë që NATO-ja e ka aktivizuar para një kohe edhe artikullin 5, ku thuhet që nëse sulmohet një shtet i NATO-s, gjitha shtetet do ta mbrojnë.
kërkesa e Shtetet Bashkuara të Amerikës apo presidentin Trump që shtetet evropiane, ato që janë anëtarët NATO-s, do duhej që të arritin buxhetin e vet, sepse kemi shtete që se ka pas as 2%, so është një standard i shkruar në NATO që duhet ta kenë buxhetin bruto prodhim vendor 2%, dhe disa shtete kanë pas 1.5 rrallë në një që ka pas 2%, ka kërkuar që për shkak të gjithë kësaj situatës të brisht, situatës mjaft alarmante globale, të arrit buxhetin në 5%. As një shtet evropian nuk është i sigurt në sigurinë e vet pa pjesëmarrjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse ata janë një mënyrë apo tjetër garantues të demokracisë dhe të asaj kulturës perëndimore që është duke luajtur, e mos të folim për këtu në rajon. Ne e dim shumë mirë që Shtetet Bashkuara të Amerikës këtu në bombardimet e NATO-s fillimisht që kanë ndodhur për 74 ditë në mbi Cocet dhe mbi objektet e ushtrisë dhe policisë serbe vitin 1999, ku faktikisht aleat në tokë ka pasur ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe krejt në vazhdimsi deri sot që po bisedojmë, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë pas një rol të jashtëzakonshëm në ndërtimin e institucioneve, në ndërtimin e mekanizmave mbrojtës dhe të sigurisë, po edhe në garantimin e sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës Kosovës. Dhe për këtë arsye ne mendoj që dhe vetë në rajon, jo vetëm Kosovë, po edhe kemi por rreth, kemi Malin e Zi, i cili është anëtare e NATO-s, Maqedoninë e Veriut, gjithashtu Shqipërinë, dhe kemi një fqin që në vazhdimsi që nga pas lufta, që nga 1999 qershor kur kanë hyrë forcat e NATO-s, asnjëherë nuk e kanë ndalu dëshirën e vet, pretendimet e veta për të marrë territorin të ish Jugosllavisë. Fillimisht në Kosovës, sepse kemi parë veprime, lufta hibride, veprime direkte, siç është sulmi terrorist në Bojns, pastaj sulmi në objektet vitale në ujësillësin dhe në energjetik të Kosovës. Kemi pas një tentim grushtetin Madzi para një kohë. Kemi Republikën Serbe që është duke bërë veprimet në kundërshtim me kushtetutën dhe rregullat e asaj federate të të identiteteve në Bosnjë dhe Hercegovinë, dhe faktor destabilizues kryesor në rajon, Shtetet Bashkuara të Amerikës e dinë shumë mirë që është Serbia. Dhe për këtë arsye, pa Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë jam shumë i bindur me politikën pasive të Evropës, me politikën jo ndëshkuese apo jo kritikuese ndaj një politike të Serbisë, e cila në vazhdimsi i bën këto që thashë edhe më herët, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë garantuesi kryesor jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin që këtu Ballkani Perëndimor të marrë frymë lirshëm dhe të ecë drejt integrimeve veriatlantike. Dhe për këtë arsye, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë meritën kryesore, kisha thonë, në këtë situatë momentalisht që është duke qëndruar stabile. General, Shubat pa diskutim janë kontributor të rëndësishëm gjithë arkitekturës së sigurisë në Evropën juglindore dikur këto vende në kontrollin sovjetik. Kontributor të rëndësishëm vendosës së demokracisë, të pluralizmit. Një modeli shtetësh që respektojnë drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Sidoqoftë, e tha dhe ju Rusia, Republika Serbe e Dodik, por fatkeqësisht dhe Maqedonia e sotme e Mickoskët atje, duket që janë në kontrollin direkt të moderuar nga autokrati Vučić, proksi i Rusisë. Sa po shihet gjithë kjo klimë e paqëndrueshme e stabilitet në rajon, edhe nga ana politikanëve tonë, si po sillen karshi këtij realiteti, apo po bëjnë gjumë?
Po, unë mendoj që Kosova nuk ka dhënë një kontribut të mjaftueshëm apo nuk ka ecur në drejtimin që në rend parë ne të marrim raportet e mira me partnerin ton strategjik dhe partnerin ton kryesor që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj politikat e një kursi të mirë nuk e kemi mbajtur as me shtetet evropiane, partner tonë që na kanë ndihmuar në vazhdimsi prej luftës e deri më sot në fushat ndryshme për ngritjen dhe forcimin e shtetit të Kosovës. Veprimet që janë marrë në drejtime ndryshme, po qofshin ato edhe në pjesën veriore. Nuk them që janë të mira, sepse sovraniteti, ligji, pushteti duhet shtrihet në çdo cep të Republikës Kosovës. Por duke pas parasysh që ne akoma nuk jemi zotë e shtëpisë që t'i kryejmë gjitha detyrat tona të shtëpisë me forca vetanake. Akoma e kemi në ngritje e sipër të ushtrisë Kosovës. Jemi në ngritje e sipër të mekanizmave tjerë, siç është inteligjenca, siç është edhe policia, edhe pse është e kompletuar, akoma neve na duhet që të jemi më profesional në ngritjen e gjitha kapacitetet që të luftojnë gjitha të këqijat që vinë, qofshin nga jashtë, po dhe qofshin nga brenda. Dhe në këtë drejtim, unë mendoj që gjitha këto veprime është dashur që të bëhen në koordinim në rend parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe pse e kemi dëgjuar shumë herë deklaratat e kryeministit të Kosovës se ai është në koordinim me Dragodanën, është në koordinim me janë u demantuan këto. Deklarata e më freskët e Departamentit të Shtetit amerikan që është dhënë dje se kjo na jep një mesazh shumë shqetësues. Jeni shqetësuar general? Absolutisht, edhe të fillu prej meje si qytetar i thjesht edhe deri te institucionet në gjitha nivelet, qofshin ato lokale, qofshin ato shtetërore, do duhet që të jenë të shqetësuara. Presioni i jashtëzakonshëm në gjykatën kushtetuese, që është bërë me muaj të tërë, mos formimi i institucioneve të Republikës Kosovës, që neve na ka kushtuar me qindra miliona euro, që s'kemi mujt të marrim nga Bashkimi Evropian. Qytetarët janë të jetuar në një pasiguri, kur nuk i kjeti institucionet, nuk i kjeti qeverinë, nuk i respekton ligjet, ftohesh ti si kryeministër, ftohesh që të dëshmosh për një rast të korrupsionit të kabinetit tanë, nuk i përgjigjesh prokurorisë, nuk i përgjigjesh gjyqësorit, nuk i respekton institucionet tua të shtetit, që ti je i thirrën, si çdo qytetar tjetër i Republikës Kosovës, këto të gjitha kanë luajtur një rol shumë negativ në marrëdhëniet e Kosovës me partnerin tonë strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa kohë që kryeministri në detyrë po qëndron në Shtetet e Bashkuara në margjina të takimit vjetor të Kombeve të Bashkuara, dhatje një deklarat që nga shumë kusht dhe nga mbështetësit e tij po me shqetësim. Nga tje i tha vetë Shqybas, ju shikoni punët tuaja, ne i shikojmë punët tona. Si e cilësoni këtë? Kjo është... A e keni menduar se mund të vi në një ditë Kosova me këtë lloj kursi politik ndaj Shqybas? Të drejtën mos e komendu kur njët që një kryeministër i imi mund të thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës shikoni punët e tuaja. Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ripërsëris edhe një herë janë meritorët mas ushtrisë sinjtare të Kosovës. Po them mas ushtrisë sinjtare të Kosovës, sepse ushtria sinjtare e Kosovës është ajo e para e cila ka pushkën e ka pas seriozitetin për me i dalë përballë armikut Serbisë. Por mas ushtrisë sinjtare të Kosovës janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë më meritorët për lirinë tonë sot. Dhe ato na kanë dhënë sinjalin për me shpall pavarësinë vitin 2008. Na ka dhënë sinjalin për me bo ushtrinë e Kosovës vitin 2018. Dhe gjitha sinjalet tjera pozitive për me ecë drejt antarësimit
në mekanizmat qofshin ato rajonal, qofshin ato evropian apo global, në aspektin e sigurisë dhe mbrojtjes, në aspektin politik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë luajtur gjithmonë një rol të jashtëzakonshëm. Është shqetësuese për ju ajo që Absolutisht është, absolutisht, jo vetëm për mua, por për çdo qytetar të Republikës së Kosovës është shumë shqetësuese. Sepse nuk guxojmë ne të thojmë një partnerit, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të thojmë që ju shikoni punët e juaj, ne do të shikojmë punët e tona. Ishte një akuzë rëndë akuzë pat nga ana e Kurtit në drejtim të Shtetet e Bashkuara, kur ju tha se nuk mund të bëj kompromis, nuk mund të bëj tolerancë për sundim të rendit dhe të ligjit. Me sa mbajmë mend, nga observimi jo dhe raportimi që kemi bërë SHBA, asnjëherë general nuk i kanë kërkuar Kosovës që mbyllë një sy dhe të mos e zbatoj ligjin. Absolutisht. Mbyllë një sy dhe të mos njeh kriminalet, mbyllë një sy dhe të mos e zbatoj, ta them, mos zbatoj platformën shtetërore për sovranitet. Ne nuk jemi ndjeni, nëse zoti Kurti mund të jetë ndjeni që mund të kenë ndodhur diçka mbase, po ishte sipas zotit Afrin Kacolli, një analist i njohur politik, për herë të parë një politikan i Kosovës që me këtë gjuhë e inkriminon SHBA-n. Po t'ju them drejtën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë një përvojë të keqe me Republikën e Bosnës dhe Hercegovinës. Dhe e dinë ata shumë mirë se Republika Srpska atje është një shtet, po mendoj Bosna dhe Hercegovina është një shtet i bresht për shkak Republikës Sërbe. Dhe e dinë shumë mirë se Republika Sërbe është duke e minuar funksionimin e shtetit Bosna dhe Hercegovinës. Dhe ata e din shumë mirë, edhe sa kom qenë unë në detyrë, edhe sa kom pas kontakte me mes të mi nivelit general të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata e din shumë mirë që nuk funksionon një Republikë Sërbe brenda Republikës Kosovës. Dhe ata asnjëherë nuk e kanë gjykuar Kosovën nëse është në zbatim të ligjit për të gjitha komunitetet në mënyrë të barabartë. Dhe asnjëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës jam shumë i bindur. Bani mend që SHBA-t kanë kërkuar ndonjëherë që Kosova të heqë dorë nga sovraniteti? Absolutisht jo. Bani mend që SHBA-t të ketë kërkuar ndokujt në Kosovë kushdo që ka mbajtur funksion shtetëror që të heqë dorë nga zbatimi i ligjit përfshirë dhe veriu në Kosovës. Ja, absolutisht nuk ka asnjë. Jo që unë s'kam informacion, po nuk mund të ketë informacion të tillë. Si është mundur të inkriminohet SHBA-ja këtë? Po dëgjoni, për cilën arsye general gjykoni se mund? Nuk e di, këtu janë do analizat tjera që do të habitshme po zakon. Po është e habitshme, po them që mos në këtë vorbull të shqetësimeve të sigurisë, jo vetëm rajonale. Unë nuk dua të hi sikur si do disa politikaj akuzojnë kryeministin që është me këtë apo është me atë, unë nuk duhen të hinë ato analiza, mirë po, unë duhet ta them që kjo është e turpshme. Jo për pranueshme, po është e turpshme që një qytetar, mos them një kryeministër i Republikës Kosovës që të sillet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë mënyrë. Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë, siç e thatë ju, nuk ka kërkuar që për shqiptar tjetë një standard e për sërb tjetë standardi tjetër, apo për bosnjakë dhe komunitetet tjera pakisht. Koordinim, por duhet jetë të koordinuar në gjitha veprimet. Veriu dhe çështja atje, integrimi, gjithë platforma ndërtimit të paqes shkon nëpërmjet dialogut. Lutem, gjitha deklaratat edhe gjitha kërkesat e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në drejtim të Serbisë kanë qenë gjithmonë që të dorëzohen ata terroristët të arrestohen, të gjykohen drejt për veprimet e tyre, asnjëherë na s'kemi dëgjuar deklarata të tjera. Dhe për këtë arsye unë mendoj që është shkurt shqip që është thënë ne një zor të madh duhet ta ketë gjithkusht që flet kështu. Po ai tash ai duhet ta tregoj sepse ai përfaqëson qytetarët e Republikës së Kosovës, ai është kryeministri i gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe nëse ka një zor ai duhet ta thotë atë. Mirpo unë po ju them shumë sinqerisht, po folit tash edhe në emën të bashkëluftëtarëve të mi, në emën të
pjesëve që kanë dhonë kontributin më të madhin që ne sot e kemi shtetin e Kosovës, që ne nuk do të lejojmë... Nuk është përjetimi letas për ju. Jo, po nuk do të lejojmë nëse vijet deri te një keqësim i më të tjeshëm i raporte mes Kosovës dhe Shtetit të Bashkuar të Amerikës, sigurisht që nuk do të rrinë duar kryq, sepse do të ngritëm zërin në mjetet demokratike. Natyrisht, po. Në mjetet demokratike do të ngritëm zërin dhe nuk do të lejojmë asnjë, po kur do qoftaj që kursi i Kosovës tes në një kurs tjetër, përveç atij që ne kemi parlamentuar. Edhe ai kurs është integrimi në strukturat e NATO-s, strukturat e evropiane dhe partneritet të fuqishëm dhe të palkundër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke një habitur kur... Absolutisht po. Pasi se keni menduar asnjëherë se mund Absolutisht. Dita që Unë jo. Jeni shqetësuar. Unë jo. Përsa kohë që SBA-t, NATO-n e kishi partner në shlirimin e Kosovës. Edhe si u që kë. Absolutisht po. Po asnjë guri në këtë shtetin e Kosovës, si është një temel shumë i fuqishëm që është marrua shteti i Kosovës, që flan mbi themelin e vet, nuk është ndërtuar pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë i them prej ditës parë kur ne kemi filluar përgatitje për transformimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës në trupa mbrojtëse të Kosovës. E kemi bën në bashkëpunim me amerikanët. Dhe ata na kanë këshilluar, na kanë sugjeruar dhe kemi shkuar sipas rekomandimeve. Bizanci ka dalë gjithherë mirë për shtetin e Kosovës. Ka shkuar nëpërmes foza dhe kemi ardhur deri te formimi i ushtrisë të Kosovës. Edhe gjithherë ka qenë me këshillat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dhe asnjëherë neve nuk na ka ra keq që i kemi ndigjuar këshillat e tyre. Sepse këshillat e tyre kanë qenë që ne të ecëm dal nga dal në mënyrë të fuqishme, në mënyrë të mirë, profesionale, dhe deri këtu ku jemi. Por edhe në aspektin politik gjithashtu. General, deklarata e zotit Kurdi duhet të ndalem tek konteksti i sigurisë. Ju referua një çështje ku SBA-t ka një betejë të gjatë me rusët në mënyrë që gjithë rajonin të mos e lënë tërças në ndikimin e hershëm sovjetik, që mund të shoqërohet me trazira, me destabilitet, me luftën hibride që bëjnë rusë për të trazuar qeveritë e rajonit, për shkaktuar jo stabilitet. Dhe këtu zoti Kurti tha se nuk mund të bëj tolerancë ndaj Serbisë, ose ndaj shqiptave, pse ato kanë qëllim që ta heqin Serbinë nga orbita e ndikimit rus në këtë arkitekturën komplekse sigurisë. Ishte një deklaratë që u cilësua mjaft e pamatur duke parë Amerikën në anën tjetër, Amerikën që po punon kundër Kosovës, realisht një kurs politik me elemente inkriminuese kundër shqiptave. Rusia nëpërmes Serbisë është duke bërë në vazhdimsi një luftë hibride të jashtëzakonshme për destabilizimin e Kosovës në anë parë, sepse ne na intereson më shumë ti, por jo shumë më pak na intereson edhe rajoni, sepse ne jetojmë këtë rajon edhe po të ketë... Një rajon me paqë, me stabilitet është interes strategjik i të gjithë. Absolutisht, po të ketë trazira në rajon, po mos të ketë stabilitet në Maqedoninë e Veriut, apo në Shqipëri, apo në Malzi, apo në shtete tjera, normal që për neve nuk do të jetë shumë një ambient i rehatshëm, edhe veç për neve këto, sepse do të ketë ndikim direkt apo indirekt edhe në stabilitetin e Kosovës. Dhe qysh ka vite, duke në vitin 2012, është ndërtuar qendra, si që quhen Ros, për emergjenca në Nish. Në vërtet ajo është një qendër për zbulim dhe kundër zbulim, ku inteligjenca ruse nëpërmes kësaj qendre munduhet në rajon me bo këtë luftën e vetë dhe prezencën e vetë këto. Këtu, them drejten, ka shumë drejtime që Rusia është duke punuar bashkë me Serbinë. Është drejtimi i islamit politik, që është, unë e konsideroj mjaft rrezikshëm. Kërcen për sigurinë? Kërcen për sigurinë tonë, të brendshme, sigurinë nacionale. Absolutisht. Pastaj futja një klime, jo keni pa, që ndoshta shumë pak njerëz e përmendin nëpërmjet të informimit,
një klime të tritë që këtu nuk jetohet, këtu është një jetë e papërballueshme. Shtet i pajetueshëm, po. I pajetueshëm, duhet ikun jashtë, për shifnin kohën e fundit se sa tri migrimi, po. Dhe treja janë duke ikur jashtë dhe ne një ditë mos ta habitet që të metemi shteti, dje kemi qenë shteti mesatarën më të rit në Evropë, e të bëhemi vim në mesatarën. Po, sikur që janë shtete tjera. Islami politik, migrimi, edhe ngrinja me partnerta, po? Edhe kthimi në një klim anti-amerikane, në një klim anti-perëndimore. Ta përmbledh me qëllë. Migrimi, islami politik dhe grindja e kosovarëve, shqiptarëve me perëndimin. Mendon që janë plane edhe të Akademisë Shkencave Serbisë ishin. Po, jo, keni dëgjue, siç ata e quajnë baba i kombit, Dobrica Ćosići, ai ka thonë që ne Kosovën e kemi humbë luftë. Mund ta kthejmë nëse ne i arrijmë këto qëllime. Edhe qëllimet që i përmenda unë, këto 3 qëllime janë duke u ngritur, s'po them që i kemi arrit 100% i ka arrit Serbia, por janë rrugë mirë për të arritur, sepse vetë kryeministri i Republikës Kosovës del me një deklarat për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është shumë shqetësuese, atëherë qytetarët çka mendojnë? Atëherë është shumë e dhëmshme kjo. Edhe tek mbështetësit e zotit Kurti, General Kastrati vrejet në gjitha platformat që ka shqetësim për kursin që po ndjek lideri vetëvendosjes kryeministin detyrë në raport me SBA-t. Nuk është gjua parë tani, kishte edhe gjuhë më herët, edhe sa ishte në mandatin e parë. Kur replikonte me ish presidentin Thaçi, duke i thënë se nuk mund të shkoj me të në shtëpinë e bardhë, sepse atje po përgatiten thika mbi hartën e Kosovës e kështu me radhë. Edhe përsa kohë që ishte në opozitë, kishte një qëndrim antagonist me Shtetet Bashkuara të Amerikës e tjera tjera. Nuk e thot për herë të parë këtë. Po, unë vetëm duhet të pyes qytetarët edhe një mënyrë edhe t'ia dho përgjigjen që 5 vite sa kryeministrat shteteve perëndimore kanë vizituar Kosovën. Asnjë. Ose ata që ishin përse kanë vizituar. Po, sa president shteteve ndryshme kanë vizituar Kosovën. Asnjë. Sa herë qofshin ministra, qoftë kryeministri, qoftë edhe presidentja, kanë shkel në shtëpinë e bardhë. Zyrtarisht e foli. Jo, nuk kanë shkel. Asnjëherë. Dhe kjo e tregon qartë që ne nuk jemi në rrugë të mirë. Kjo është një mesazh shumë i qartë që ne duhet ta ndryshojmë qasjen ndaj miqve tanë. Dhe për këtë arsye, une sinqerisht po them, për personalisht për mua është një shqetësim i jashtëzakonshëm. Se ne po mbesemi vetëm. Para një kohë jo shumë të largët, si ka më duke 2-3 javë, ushtruesja e detyrës ambasadores ambasadës, po tha që ne nuk kemi probleme me popullin e Kosovës, po ne kemi probleme me qeverinë e Kosovës. Po, generale përmendën direkt një. Absolutisht. Për herë parë direkt tha që ju nuk jeni me neve, edhe pse e thash më herët që edhe pse thonë që ne jemi në vijë, ne jemi në koordinim, kjo po duket që është jo demantuar nga sti departamenti. Edhe kjo deklarata e Departamentit Amerikan Shtetit dje, edhe kjo e tregon që është gënjeshtër. Pe thonë qargjinal, kemi problem me ju, me kursin tuaj, zoti Kurti, jo me popullin e Kosovës. Absolutisht. Kemi investuar gjatë për tonë, në gjitha dimenzionet që e konsolidojnë demokracinë një vendit të qëndrueshëm. Edhe që është me keqja. Presidentja... Pak edhe Amerikanët duket jenë të habitur me popullin e Kosovës. Absolutisht. Presidentja, e cila është gardiani kushtetutës, e sulmon kushtetuse. E nisi ajo në absolutisht. Presidentja që është një prej detyra kryesore të saj është politika e jashtme. Asnjëherë nuk e kam pa unë që ajo ka dalë me kritika ndaj politikës apo ndaj diplomacisë tonë
që nuk është duke një kursin. Nuk është distancuar asnjëherë. Absolutisht. Ka qenë në një kurs bashkë me Kurtin, kur Amerikanët shprehën shqetësime që po e godasin një sistem të pavarur të drejtësisë, e ku ata kishin investuar shumë në mënyrë që ky sistem mbrojë të drejtat e lirisë themelore të njerëzit. Apo bën këto për interesa personale, për karrierë personale, e pe sulmojnë gjykatën kushtetuese që është organi më i lartë në Republikën e Kosovës, apo po kanë interesa tjera. Ata duhet dhënë llogari para qytetarëve. Unë mendoj që këta duhet dhënë llogari para qytetarëve, sepse në sjellja e dy njerëzve kyç, unë s'kam personalisht kundër askujt. Ne nuk i kemi se sa muj, nuk i kemi institucionet e Kosovës. Edhe në fund të zgjedhëm një person, kryetar parlamenti. Të shqetësoj në vërtet Basha? Jo Basha personalisht, po nuk e ka... Kryetari parlamentit është njëri i dytë në shtet, me hierarhi. Unë mendoj që parlamenti i Kosovës, ose deputet që janë brenda parlamentit, ka shumë ma shumë deputet që kanë dëshmuar veten qoftë edhe në të kaluarën, qoftë edhe në aspektin kombëtar, edhe intelektual. Kosova meriton një kryetar parlamenti më të fuqishëm, më të dijshëm, një njeri që ka qenë vi kombëtare, jo që ka shkruar shkrime anti-UÇK. Që UÇK financohet nga varat e që krimit UÇK drogës. financohet nga mafite drogës, nga kutatione. Unë e kam qenë për ditës parë, kam ardhë në fillim, në fund të marsit, 1998, unë jam përshëndetur me familjen time, ku jetu në Kroaci, në Pull, në Bregdeti, edhe jam nisë për luftë. Prej ditës parë, edhe ai mu më quajt, me ato fjalë, ai mu ka edhe bashkëtarët e mi, gjithë nga ka ofendu. Nuk ka përjetim i lehtë. është përjetim shumë i rëndë, sepse unë kam jetuar me djersën time, kam jetuar me familjen time, tash që me thonë o fëmijëve të mije, mjesave mija që unë kam luftuar duke u financuar nga bosët e drogave, edhe tash po kinë se pi largoj atë shkrim. Po nuk është me rapi shmonit ti, nuk je na fëmijë me lujt sot kështu e nesër në njërën tjetër. Taldi me shtetin. Duhet se cilit t'i bort gjitha të përgjësit edhe a i duhet t'i jap dorëheqje morale s'paku. Që përgjigje keni për gjitha ata që thonë se me ne Veriu u shlirua? Si ushtarak po ta bëj këtë pyetje tani? Me ne Veriu u shlirua, thonë Zoti Kurd dhe tjerët. Degja, Kosova u shlirua me 12 qershor, apo 11 qershor, kur doni datat, kur ka hy NATO në Kosovë, 1999. Dy shlirime nuk ka. Ne dim që kemi pas probleme, mirë po, çdo gjë. Na kemi dashur të ta bëjmë ushtrinë e Kosovës me një herë pas lufte. Por Amerikanë na kanë sugjeruar të shkojmë step by step, shkallë. Edhe kemi ardhur 2018, kur ne e kemi bë ushtrinë. Na jemi të gatshëm me bë ushtrinë 2014. Unë kam qenë drejtues i saj force kur 2 vite, 2019, 2014, 2013 vërtet, e kemi bërë rishikimin strategjik sektorit sigurisë bashkë me Amerikanë. 2014 kemi pas. Po 2014 ka pas më votue. Vetë Albin Kurti dhe deputetët tina nuk e kanë votu. Dhe të LDK-s. Dhe të LDK-s, absolutisht. Dhe unë e kom thonë, i pari njeri publikisht, e kom thonë, pasi që e kom përfunduar. Dhe atë me ndryshime kushtetuese. Absolutisht me ndryshime kushtetuese. Serbët kanë pranuar vetëm edhe një mandat me pas 2 vendet rezervuara. Po jepnin votëm se ato e kishte nisur Zoti Thaçi. Për këtë arsye nuk... Po nuk kanë dashur se dikush më marr këtë merit. Edhe për interesa personale nuk është votuar një projekt kombëtar, siç është ushtria e Kosovës. Ne e dim atë punë. Edhe tani, jo Republika e Tretë, jo shlirimi i 14% apo sa përcent territorit, Kosova është shlirua në 99-ën. Veprimet të cilat do të duhet të ndërmerrnin, shkojnë plani amerikan ka qenë shkallë në koordinim me partnerët tonë. Deri tani
Kosova ka lëvizur mirë, por një mesazh që po dërgohet general edhe tek meqet, tek komuniteti i Kuintit, i shteteve aleate tonë, është që kosovarët disi po duken të penduar. Pse u bën shtet me 2008? Po duken disi të penduar me këtë lloj shteti, apo jepet ky lloj mesazhi nga ky lloj sjellje politike e Kosovës? Po dikush është gjelaz që s'ka qenë një gur në themelin kur u dash me vendos. Edhe koha e 2008-s, më herët e 99-s e 98-s ka kalu dhe ai tre nuk kapën më. Ai që ka dasht me dhonë një kontribut në këtë shtetin tonë, që është fitu me gjak dhe mund, ai ka mund të japë. Në kohën kur ka qenë momenti edhe kur është kërkuar nga gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Pse nuk e ka dhonë, tash është vonë. Vonë është tash. Cila figura heroi që mund ta bëjë sot një politikan në Kosovën e lirë të vitit 2025? Si do duhej të trajtojë si hero i këtij vendi? Me çka? Me cilin angazhim do të mund ta trajtojmë si hero një politikan të Kosovës? Me kursin që po ndjek aktualisht politik? Unë do ta trajtoja si hero në rand parë një njeri që i lufton krimin dhe korrupsionin. Në një. Në ndë që i mon, jo që i mon raportet që i kina pas, po që i forcon akoma ma shumë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me partnerët tjerë evropian. Në tre, një njeri që jep shtytje zhvillimit ekonomik, zhvillimit arsimit, zhvillimit të fushës mbrojtjes dhe sigurisë. Gjitha këto elemente janë shumë të rëndësishme në botën ku po jetojmë ne sot, me një siguri të brisht, me luftra gjithandej, me një kërcënim të një lufte bërthamore apo një lufte për mosave globale, ne do duhet sillemi shumë më serioz se sa jemi duke u sillur. Ne do duhet që me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndërtojmë një strategji se çka mos të jemi më lypsa, mos të jemi më konsumues, po të dëshmojmë Amerikanëve edhe partnerëve tonë që na jemi eksportues. Qoftë sigurisë, qoftë të trurit, qoftë të ekonomisë, sepse Amerikanë duhet na shohin të fuqishëm. Amerikanë duhet na shohin si shtet që ata kanë investuar shumë, që po reflekton stabilitet në rajon, në rand parë. Dhe këto nuk jemi duke treguar. Në rand parë, le të më thotë dikush ndryshe, unë ja pranoj, ne s'po folëm me shqiptarë në rand parë. Raportet e Kosovës politike sot me Shqipërinë dhe Maqedoninë janë pikën që po pikën zero janë. Ne s'kem komunikim me kryeministrin e Shqipërisë, s'kem komunikim me liderin e shqiptarëve në Aliametin, s'kemi komunikim me shqiptarët në Maltezi. Dhe kjo neve e kemi përqarë shqiptarët në Gjuginë e Preshevës. Ku ka ma keq? Ku ka ma keq? Kjo është sikur me dasht, me qëllim, me rëzotin e shtepiku të jetan. General, ma tregoni përvojë tuaj si e ke ndje afërsinë me Amerikanët për sa kohë ke shërbyer në ushtri, trupat mbrojtëse të Kosovës. Kur ka qenë pranë Amerikanëve, si e kanë po ata Kosovën, si e kanë ja, ka një si investim si me qenë fëmijë tyre? Unë po ta them me sinqeritetin më të madh, këto që nga qershori i vitit 1999, kur unë kom kalu nga zona operative e Llapit në shtab përgjithshëm si drejtori i logjistikës dhe deri në 2015 kur e kom përfunduar mandatin. 6 herë kom qenë në Amerikë, zyrtarisht 3 herë kom qenë në Pentagon, shtëpinë më të madhe në botë të ushtrisë. Çdo herë interesimi i tyre ka qenë i jashtëzakonshëm. Kur i kom treguar për një sukses tonin, ata janë gëzuar si fëmijë. Vërtet? Vërtet po ju them. Me përgjegjësi morale ju them që kjo është 100% e vërtet. Kur e kom thonë që ne jemi duke, si të më atëherë jemi duke punuar në rindërtimin e vendit,
pastaj në deminimin e vendit që me miliona metra katror ka qenë të minuara. Ne jemi duke dhënë kontribut edhe për komunitetet jo shumicë. Jemi duke rregulluar komunitetet jo shumicë, jemi duke i trajtuar të gjithë ata që dojnë të jetojnë në Kosovë, që dojnë të respektojnë po ndjenë rezultatin e investimit të tyra, po? Rregullat e shtetit Kosovës, të gjithë ata kanë qenë jashtëzakonisht të lumtur. Ka një detaj interesant, general, që mund është me nda nga ato takime? Po, ka shumë ta, po unë duhet ta them që vetëm në 2011, kur kam fillu përgatitur për me bo ushtrinë e Kosovës, ata kanë ardhur ekipet prej Pentagonit. Kanë zbaraku këtu, po? Absolutisht. Edhe asnjëherë ata nuk na kanë thonë neve që kjo ka më bo, që kjo s'ka më bo. Po gjithmonë e kanë marrë mendimin tonë. Edhe gjithmonë na kanë marrë këshillën që kjo është mënyra që po thoni jo mirë, po Ç'to do të paketohet? Ç'to duhet paketohet, ç'to do të arrini qëllimin e juaj. Edhe çdo gjë që ja kanë thonë ata, në fund kur e kemi bërë një analizë, një rrumullaksim, kanë dalë perfekte. Do të thonë, ata na kanë dashur të mirën. Edhe na pa amerikan nuk do të ishim këtu asnjëherë. Po në asnjë fush. Po i ndëgjuam sot këta politikan, sidomos zotin Kurti, duke thënë që ai po vendos sovranitetin e SHBA-t, po i kërkojnë të heqë dorë nga sovraniteti. Kjo duket as në ëndrat më të këqija nuk e kanë thënë ndonjëherë. Amerikani kontributor të rëndësishëm, nuk ka nevojë. Kush e ruan sot sovranitetin e vendit? Nuk e ruajmë ne. Bëhemi të sinqert. S'kemi na fuqi, forcë për me mbrojtë sovranitetin e vendit. Është duke bërë NATO, janë kryer me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur bazën e vet në Zveçan. Atje është. Atje janë duke u ballafaquar me gjitha mirat dhe të këqijat. Atje janë duke mbështetur policinë e Kosovës, sovranitetin në çdo mënyrë mod. Kush i zbuloi dhe kush u paraprit gjitha këtyre veprimeve në rastin 2028 kur ndodhi Banjska. Edhe sulmin e Varaga. Edhe pa të lutem. Gjitha këto. Kush shërbimet partnerët e Kosovës. Ata presidenti Trump që e kanë dalë një luftë mes Serbisë dhe Kosovës. Kjo ka qenë, nëse e kujtohet, kur Serbia ka vendos 3 brigada me gjithë arsenalin e tyre për gjatë kufirit në Kosovën. Dhe unë, sa kam informacione, sepse kam do burimet mia, kam miq në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë mbetë dhe e moj kontaktet me ta, e kanë thonë, e kanë thirrë, e kanë ftu, po mendoj e kanë telefonu drejt për drejt fuqisë, e kanë thonë i kije 24 orë. Largoj forcat nga aty ose për 5 minuta aeroplanat tonë janë mbi Serbinë. Përsëri amerikanët janë ata që mbarojnë puna, po. Lutem. Po si është të vim këtë situatë, themi, kësaj shoqërie që amerikanët ishin me ne, janë me ne dhe do t'jenë me ne, matutje. Nuk duhet t'ju them, a kjo është e ditëne. Të vim këtë situatë, çfarë do të thonë, si erdhëm deri në fund? Unë mendoj që kjo tek ka ndodhur dje, unë mendoj që populli e ka kuptuar mesazhin, sepse populli është shumë falënderues për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kontributin e tyre. Tash, unë nga kjo studia juaj, e përqoj një mesazh të fuqishëm të gjithë shqiptarëve në rend parë, që të kenë një konsiderat maksimale, një falënderim maksimal për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kontributin e tyre në shërimin dhe në ndërtimin e Shtetit të Kosovës. Dhe unë jam shumë i bindur që qytetarët e Republikës Kosovës këto e kanë konsiderat. E qysh do të reflektojnë, sigurisht që ma vonë do të shofëm a do të reflektojnë apo ja. Kush është problemi sot më i madh i sigurisë në Kosovë? Problemi më i madh i sigurisë në Kosovë, them drejtën, është Serbia. Tash nuk mund ta ikum pe asona se Serbia është duke bërë përpjekje të vazhdueshme me mënyra të ndryshme për të mbajtur Kosovën nën tensione. Që nga investimet të shpionët
që ne veç institucionet tonë e kapën disa prej tyre që ka një numër shumë të madh këtu në Kosovë, si në ndikimin apo në financimin e islamit politik, që të ka dhe më herët, si në luftën hibride që duke bërë, si në mënyrat lloj-llojshme me qytetarë që janë rob, unë e kam thonë janë rob qytetarë sërb, një numër i tyre nga lista sërbe sepse i trajtojnë në mënyrat me presione, me ndalimin e pensioneve, me largimin nga vendi i punës dhe shumë metodat të vrashta që ata i bojnë drejtim të qytetarët vetë për t'i kthyer dhe për të punuar ata sipas kërkesave të tyre. Dhe unë mendoj që edhe kursi politik i joni nuk është i duhuri, gjuha politike që ne ta mojmë Kosovën. Është ndrodhë në kostim të sigurisë dhe gjuha. Absolutisht po, sepse ne sot s'kemi institucione. Mbi 7 muaj. S'kemi institucione të formula. Dhe për këtë nuk i ka fajë Serbia, as Rusia. Këtu si ka fajë Serbia, ke fajt na. Po unë thash pjesën e Serbisë ku jenë fajt. Pjesën e brendshme kemi fajt e kemi ne, sepse nuk kemi në gjendje që të formojmë institucione. Asnjëherë Kosova nuk ka qenë prej mas luftës e deri më tani që kemi pas zgjedhje të lira demokratike, çdo herë asnjë parti si ka pas 50%. Jo. Po tash duhet të bashkëpunosh për interesa kombëtare. Ti afrosh zgjidhje partive që janë më të vogla se ti. Dhe këtë drejtim, partia e cila ka fituar zgjedhjet, ajo e ka fajin kryesor. Se ajo është dashur që t'i afroj partive tjera partneritet për qeverisje dhe për të mirën e qytetarëve të Republikës Kosovës dhe shtetit Kosovës. E fundit, general, po vijoj kjo retorik, ky kurs politik, matuti nga ona e Zotit Kurti, përsa ko që ai mbetet ende në detyrën dhe në kapacitetin e kryeministrit, si kryeministër në detyrë, po vijoj ky kurs matuti nga ona e tij. Si reflektuot kjo në zhvillimin e kapaciteteve konsolidimit të tyre të forcës së sigurisë së Kosovës? Të drejtën, unë sa kom pa edhe sa përcjell forcën e sigurisë së Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk kanë hiq dorë apo nuk e kanë zvogluar angazhimin e tyre në drejtim të forcës së sigurisë së Kosovës, sepse forca e sigurisë së Kosovës ka treguar një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Ka treguar që është nga një konsumator ka kaluar në eksportues. 2 herë ka marrë pjesë në operacione paqërruese në kuadër të Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Ishte një ngjarje në veri që u kthye në show mediatik ku amerikanët ishin të shqetësuar te gjetja një trupi, një tërio që humbi jetën në Ujman. Po. Edhe ku në mënyrë të organizuar u bë gjitha jo dhe u kthy në shqetësim për. Gjitha se për herë të parë po shkojmë në veri, edhe fakt ju këtë. Ja, të lutem, sa kom qenë në drejtuesi i Forcës së Sigurisë së Kosovës, 2 herë kemi zbarkuar në pjesën veriore. Them të vërtetën të 2 hernat me kërkesë të komunitetit serb. Njëherë ka qenë një aksident kur 2 sërbë kanë përfunduar në Ujman, kanë humbur jetën dhe komuniteti sërb i atij është pushteti lokal në atë kohë ka kërkuar që të vinë forca e sigurisë, njësiti i kërkën shpëtimit për të... Vetë sërbët kërkuar. Vetë sërbët kanë kërkuar. Edhe unë kam urdhëruar si komandant që të shkohet atje, i kanë gjetur dhe i kanë... Po pse s'bët show mo ju? Show? Po, këtu janë show, unë po them edhe një herë, ajo që ne e shqirum, po nuk është e vërtet, o zotëri. Forca e sigurisë Kosovës është forcë për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Ka qenë disa herë, vetëm kuën ti, unë e kom drejtuar këtë forcë, ka qenë 2 herë. Masandej unë e sa kujtohet ka qenë edhe 1 herë apo 2 herë. Dhe tash së fundi, kur shkoj me kërku, pasi që zhytësat civil dhe të tjerë nuk mujtën me gjetë, atër ka shku forca e sigurisë për ta gjetur këtë mërkëntarin e cili humbi jetën në Ujman. Dhe këto janë lojna për pojena politik, lojna që... Po dëmtojnë ushtrinë. Po dëmtojnë ushtrinë, sepse me ushtrinë nuk uzojnë të lunë askush. Ushtria është e të gjithve. Ushtrinë se ka marrue as Hashim Thaçi, as Albin Kurti, as Isa Mustafa.
ushtria ka dalë nga ushtria e Kosovës ka dalë nga ushtria shqiptare e Kosovës. Është vazhdimësi e sajna. Dhe këta djem dhe këto vajza dhe zonja dhe zotri që janë mbrana ushtrisë Kosovës një nga bojnë krenar. ADN e kanë ushtria shqiptare e Kosovës. Dhe nuk bën edhe nuk uzojnë të luajnë me te. Sepse UÇK-ja për momentin ajo nuk mund zbarkon atje për arsye politike. FSK-ja po nesër. Ishte dakordim me aleatët? Po të lutem, ajo ka qenë dakordim me aleatët. Nuk ishte pak tradhtia, ajo ishte dakordim me aleatët. Por momentin japim shans dialogut politik që njëri të jap rezultatet e tij në tavolina. Po në momentin që kjo forcë ushtarake i arrin kapacitetet e plotë operacionale, është e atë për të kryer gjitha detyrat që dalin nga Kushtetuta dhe nga ligjet e Kosovës. Dhe NATO-ja do të zvogëlohet gradualisht. Kjo forcë do të ketë çështje në gjithë territorin e Kosovës. Por duhet të mbështetet nga nëse na sulmon Serbia, normal NATO ashtu, por nëse na sulmon jo vetëm forca e sigurisë Kosovës, po edhe ne që jemi qytetarë, ne do të dalim zot këtij vendi. Ashtu që nuk ka mo këto lojna politike për interesat ngushta partijake. Po e mbana në uniformën, general. Po e mbana në uniformën. Uniformën dhe qizmet i kanë të gasme. Inshallah s'ka nevojë asnjëherë. Mendojmë më shumë për paqe, por me një fëqin që... Na mendojmë për paqe, por... Me një fëqin çfarë është Serbia që ka trashëgimi hegemoniste dhe fashiste ndaj komave tjera dhe ndaj shqiptarëve natyrisht, mund pritet çfarë do lëgjë edhe nga trashëgimi. Absolutisht, u foli lirësht në emën gjithë bashkëpunëtorët mi, gjithë pjesëtarët të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ne jemi këto, kemi dhënë atëherë kontribut, do dhëmë çdo herë, jo vetëm në mbrojtjen, po edhe në çdo aspekt që Kosova mos lëviz dhe mos tes drejt rrugës gabuar, po tes me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me partnerët tonë evropianë. Falenderoj, General Kasrati. Ishte kënaqësi, faleminderit. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.